nisur në kotor të Malit Zi, samiti i liderve të bashkimit Europian dhe Balkanit Perëndimor, i pranishëm në të është edhe Kryeministri Edi Rama. Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Elia Zotka, e cila do të na sjellë detaje nga ky samit. Elia, kush merr pjesë në këtë samit dhe për çfarë diskutohet? Është samit rajonal dhe marrin pjesë të 6 liderit e Ballkanit Perëndimor. Shqipëria, siç e that dhe ju Redi, përfaqëson nga Kryeministri Edi Rama, janë 3 kryeministra shqiptarë në këtë truezë, është edhe Albin Kurti nga Kosova dhe Talat Xhaferi që është kryeministri në detyrim i Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë që i vetmi vend që përfaqësohet me presidentin është Serbia, është Aleksandar Vučić i cili u bashkua sot 5 liderëve të tjerë, sigurisht është mikprici kryeministri Malit Zi dhe kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës. Janë mbledhur për të diskutuar për planin e rritjes. Nëse në takimet e Shkupit dhe Tiranës është folur në parim se si do të ishte ky plan dhe se si do të shpërndahej ky plan, tani flitet konkretisht, sepse në 7 maj Këshilli Evropian e ka miratuar planin për 6 miliardë euro për Ballkanin Perëndimor. Dhe tani do të diskutohet se si do të funksionojë ky plan. Ne e dim fare mirë që nuk është një fond i cili do të jepet në mënyrë a priori, por do të shpërndahet vetëm bazë meritës dhe mund të jetë i kthyeshëm. Nëse një nga vendet nuk plotson reformat që ka prezantuar, atëherë do të bllokohet. Është një plan 3-vjeçar, parashikohet për periudhën 2024-2027. Sigurisht që zgjedhjet në Parlamentin Europian mund edhe të ndryshojnë edhe gjithë situatën, por duket se garanci do të jenë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë truezë, përveç komisionerit Varhelyi, komisionerit për zërimin, ndodhet edhe ndihmës sekretari amerikan i shtetit për rajonin ton, zoti James O'Brien. Elia, ku përqendrua kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij në këtë samit? Edhe ne dim që Edi Rama është polemist kur bëhet fjalë për mbështetjen që Bashkimi Evropian i jep rajonit ton. Sidomos mbështetjen financiare është gjithmonë i pakënaqur dhe sërish shprehu rezerva për mënyrën se si mbështetet nga ana ekonomike i gjithë ky rajon. Zoti Rama mendon që të 6 vendet përpara antarësimit duhet bëhen pjesë e portofolit digital të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, sipas tij, aktualisht raporti i investimeve ekonomike për Ballkanin është 90% UA dhe 10% janë grante, edhe pse e quan të pamjaftueshme, duhet të jetë i përmbysur ky raport sipas Ramës, duhet të jetë e kundërta, të ketë më shumë grante dhe më pak UA. Gjithsesi ai kërkon që të jetë Bashkimi Evropian që të jetë garanci për Bankën Evropiane të Zhvillimit për gjitha këto UA që jepen për rajonin ton. Sigurisht që Rama foli edhe për situatën politike, ai kërkon që mos të bëhemi bllokim për njëri tjetrin në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe mos jetë politika jo që të dominoj, por të jenë interesat e qytetarëve. Sipas tij, duke krijuar një hapësirë ku synimi është të ketë zhvillim ekonomik dhe bashkëpunim ekonomik, atëherë do të krijohet edhe një klim më e mirë edhe për dialogun dy palësh midis vendeve. Gjithsesi, unë Redi ju ftoj që të ndiqni një pjesë nga fjalimi që zoti Rama mbajti në panelin e parë të këtij samiti që po zhvillohet në Kotor. Thank Commissioner Varhelyi. Dua të falenderoj komisionerin Varhelyi dhe komisionin që ka punuar kaq ngushtë me ne e që na ka ofruar një platformë dialogu të mirëfillt, miqësor, një proces ku si zakonisht kemi dëgjuar, por si pak herë dhe në mënyrë të pazakontë edhe komisioni ka dëgjuar. Është tashmë një shembull i jashtëzakonshëm që tregon se cili mund të jetë rezultati kur të dyja palët flasin me njëri tjetrin dhe dëgjojnë njëri tjetrin. Së pari na duhet të punojmë mbi mundësinë e planit të rritjes për të përgatitur vetveten për të integruar në tregun e përbashkët që është shtylla e parë e planit. Ka ardhur koha që rajoni të bëhet pjesë e portofolit digital evropian. Individualisht, ne i kemi përfshirë si objektiva në planin ton të reformave e synojmë të jemi gati në 2027. Së dyti na duhet të përfshijmë logjikën e integrimit me fazën në tregun e përbashkët dhe në fusha të tjera të integrimit në Bashkimin Evropian. Duhet ndërkohë të çelim rrugën tani për hyrjen graduale në zonën ekonomike evropiane, në zonën kërkimore,
në instrumentet e koezionit për vendet e rajonit. Kështu që duhet ta bëjmë pjesëmarrjen tonë në politikën e jashtme të sigurisë më të dukshme. Së treti, do të vazhdojmë që të thellojmë bashkëpunimin rajonal dhe jemi mjaft të përkushtuar ndaj kësaj. Ashtu siç të gjithë e dimë, për Shqipërinë nuk është e shkuara që duhet të kontrollojë të ardhmen, por e ardhmen që të kontrollojë të shkuarën. Është e pakuptimt dhe siç e kam thënë qysh prej ditës së parë, duhet ta lëmë politikën dhe çështjet dypalshe dhe çfarëdo lloj që ekziston mes nesh jashtë kësaj hapësire. Së fundmi në radhë, por jo nga rëndësia, na duhet të nisim një dialog politik me Komisionin dhe shtetet anëtare për të përfituar një status të ri për partnerët.